Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërish të ditën e sotme me mua Tirona Lilin për të ndarë letrën e radhës. Një letër që brenda saj përmban shumë emocion, ka shumë dashuri dhe ka shumë ndjenjë. Dua të ndaloj tek një njerëkë e cila ka shkruar një letër shumë të ndjerë, shumë të dhimbshme, ë në shenjë falënderimi në fakt për vajzën e burrit të saj. Letra fillon me bi e zemrës time. Nuk e di nëse do të mund t'i gjej fjalët e duhura për të treguar atë që kam mbajtur kaq gjatë në zemrën time. Sot po të shkruaj me sytë e mbushur me lot, jo nga dhimbja, por nga mirënjohja që është aq e madhe sa nuk di ku ta vendos mirënjohjen time. Ti nuk më ke sjell një jetë. Unë nuk të kam mbajtur në barkë. Nuk kam qenë pranë teje në ditën kur erdhe në këtë botë, por jeta më dha një dhuratë që nuk e prisja. Jeta më dha dhuratën ty. Kur hyra në jetën e babait tënd, e dija se ti do të ishe pjesë e asaj. Në fillim kisha frikë. Kisha frikë se mos nuk do të më pranoje si nënën tënde. Kisha frikë se mos do të më shihje vetëm si gruan e babait tënd, si një njerë që kishte ardhur në shtëpinë tënde. Nuk kërkova kur që të zija vendin e nënës tënde. As sot nuk dua që ta zë. Nëna jote ka vendin e saj. E ka vendin e saj të shenjtë në zemrën tënde. Unë vetëm shpresoja të kisha një cep të vogël në jetën tënde, bi. Por ti bëre diçka që nuk do të harroj kurrë në jetë. Ti më dhe një vend që unë nuk ta kërkova. Më the nën. Në fillim, kur e dëgjova atë fjalë nga goja jote, unë mbeta pa fjalë. U ktheva vetëm për të të parë sepse doja të sigurohesha se e kishe thënë vërtet një fjalë të tillë. Dhe ti më buzëqeshe sikur të ishte gjëja më normale në botë. Që nga ajo ditë, ajo fjalë u bë një nga dhuratat më të mëdha të jetës time. Sot ti je martuar, ke krijuar dhe familjen tënde. Ke një shtëpi, një bashkëshort dhe një jetë të re përpara. Edhe unë si nën duhet të të lë që ty të fluturosh. Por dua të dish një diçka. Edhe pse sot ti je një grua e martuar, për mua gjithmonë do të mbetesh vajza ime. Nuk do të them kur tani ke familjen tënde dhe më haro. Përkundrazi, do t'jem gjithmonë këtu. Kur të jesh e lumtur, dua të jem ajo që gëzohet për ty. Kur të qash, dua të jesh e sigurt se mund të vish tek unë. Kur të kesh nevojë për këshill, dera ime me patjetër që do të jetë e hapur. Kur do të bëhesh nën një ditë, ndoshta do ta kuptosh edhe më shumë se çfarë do të thotë për mua të dëgjoj, të më quash nën. Bi, faleminderit. Faleminderit që nuk më gjykove për atë që unë në të vërtetë isha. Faleminderit që nuk më mbajte larg vetëm sepse unë isha njerëka jote. Faleminderit për çdo përqafim, për çdo telefonat, për çdo nën si je.
Për çdo herë që më ke kërkuar kur ke pasur nevojë për dikë. Dhe mbi të gjitha faleminderit që më bëre të ndihem nën pa më pasur nevojë që unë të lindja. Sot kur të shoh të martuar, zemra ime ka dy ndjenja. Gëzohem sepse vajza ime është rritur dhe ka gjetur njeriu me të cilin do të ndërtoj jetën. Por qaj pak edhe për veten time, me thënë drejtën. Sepse vajza që dikur e kisha pranë çdo ditë, tani ka një shtëpi të sajën. Megjithatë nuk dua që lotët e mi të rëndojnë. Shkobi, jeto, dashuro, qesh dhe ndërto familjen tënde. Por mos haro kur se ke një nën tjetër që do të presë gjithmonë me krahët hapur. Dhe nëse ndonjëherë jeta realisht ty të lodh, nëse ndonjëherë do të ndihesh vetëm, nëse ndonjëherë do të mendosh se askush nuk të kupton, bia ime e dashur, eja tek unë. Nuk ke nevojë të trokasësh. Dera ime për ty ka qenë dhe do të jetë gjithmonë e hapur. Unë nuk dua të jem thjesht një erka e babait tënd. Dua të jem ajo gruaja që ti e kujton me dashuri. Ajo që të ka qëndruar ty pranë. Ajo që ka qarfë urazi kur ti ke vuajtur. Ajo që është lutur për lumturinë tënde. Ajo që edhe sot, kur të shet të martuar, thot me krenari: po ajo është vajza ime. Ndoshta gjaku nuk na bashkon, por dashuria na ka bërë familje. Edhe ndonjëherë familja nuk është vetëm ajo që na lidh biologjikisht, ëh. Familja është edhe ai njeri që të zgjedh çdo ditë, që të qëndron pranë dhe që të do ty pa kushte. Ti më zgjodhe mua si nën dhe unë të zgjodha ty si bijën time. Dhe kjo është një lidhje që as martesa jote, as largësia, as vitet nuk do ta ndryshojnë dot kur. Të uroj një jetë të gjatë, të mbushur me dashuri. Të uroj që bashkëshorti yt të respektoj, të mbroj dhe të bëj të buzëqeshësh. Dhe mbi të gjitha të uroj të mos harosh kur se pas teje ke një nën që realisht të do. Faleminderit që më dhe titullin më të bukur që mund të kishte një grua. Nën. Ndoshta, unë nuk linda, por ti më linde mua si nën, të dua bi, sot nesër edhe për aq kohë sa të kem frymën, me gjithë dashurinë e nënës tënde. Në fakt kjo është një letër që kjo nën e ka shkruar me shumë emocion për të bijën e saj. Dua të marr mendimin tuaj.